Për qytet Dinamo Shkumbini 1-0, në Laç, Laçi Elbasani 1-0, në Kavaj, sot, Barazim Pagola 0-0, në Vlorë, Flamurtari Bylis 1-0, në Pogradec, në fushën neutrale, Skënderbeu, Mposh Vllaznin 2-0. Kryeson Flamurtari Vlorës me 10 pik, tabelën e kategorisë superiore ndjekur nga Skënderbeu dhe Dinamo me 9 pik, Vllaznia, Laçi 7, Elbasani 5, Tirana, Shkumbini 4 pik, Kastrioti, Besa 4, Kastrioti 3, Kastrioti 3 pikë, Teuta 2, Besa 2, Bylis 0. Ky është edhe klasifikimi i kësaj jave të kategorisë superiore. Skënderbeu i rikthehet fitores. Në ndeshjen e luajtur në Pogradec, djemtë e drejtuar nga Shkërqimuça fituan me jo pak vështirësi ndaj Vllaznisë me rezultatin 2-0. Në pjesën e parë korçarët janë ata që kanë iniciativën e sulmit. Kërcënimin e parë serioz Vllaznia jep në minutën e 31. Mbrojtësi korçar Vrapi detirohet të ndërhyjë në faull duke shkaktuar një 11 metër zhdon nga arbitri Ervis Peza. Ka pika e bardhë, Rajovic gabon, duke gjetur gatishmërinë e Orges Sheut, i cili nesër festonte 33 vjetorin e lindjes. Pjesa e parë mbyllet me rezultatin e bardhë 0-0. 45 minuta e dyta nisin sërish të mira për Skënderbeun, i cili nuk mund të pajtohet kurrësi me barazimin. Rajovic do të bëhet protagonisti negativ për Vllaznin në ndeshjen e sotme, duke lënë në skuadrën e tij me një lojtar më pak pas se një ndërhyrje të rëndë ku arbitri Peza e largon me karton të kuq. Për korçarët bëhet edhe më e lehtë me superioritetin që kanë në fushë. Megjithatë, Vllaznia nuk dekurajohet. Në minutën e 57, nëpërmjet kaçit kërkon të rrezikojë me anë të një goditje dënimi, por Shej është në gatishmëri. Do të vi minuta e 63, ku pas një aksioni të rrjedhshëm, Markovic krosson në zonë, Soza ndërhyn me kokë dhe Jolic kontrollon bukur brenda zonës, duke realizuar golin e avantazhit. Skënderbeu 1, Vllaznia 0. Skuadrat tentojnë pak minuta më vonë nëpërmjet një gjuajtje të fortë të kaçit, por pa problem për skuadrën korçare. Minuta shtesë sjelli dhe golin e dytë për Skënderbeun. Bërki shmanget me të majtën duke gjuajtur fort pret portieri, por topi shkon në këmbët e Sozës, i cili godet traversën. Topi rikthehet sërish në dorë ku goditet me kokë nga Jurić, i cili realizon golin e dytë për Skënderbeun. Korçarët rikthehen në rrugën e duhur drejt ambicieve të tyre, ndërsa Vllaznia humbet kujdesin. Laçi kthehet te fitoria në javën e 4 të Superligës, duke mundur në shtëpi me rezultatin minimal 1-0 Elbasanin. Heroi vendas është Vangel Mile, autori golit të vetëm që i dhuroi 3 pikë të rëndësishme skuadrës së Stavrinicës. Nëse laçianët festojnë fitoren e dytë në këtë sezon, Verde Blu të drejtuar nga krenar Ali Mehmeti ankohen se goli ishte i paregull, si pasojë një ndërhyrje të gabuar ndaj portierit Llani. Me rezultatin arshivuar, gjithçka i mbetet Moviolës, ndërsa në fushë vendasit u shfaqen më agresiv që në minutat e para. Mile shpërthen në një kundërsulm të shpejtë, por rrëzohet në hyrje të zonës. Sulmuesi reklamon ndaj kryesorit të Alla, i cili bën shenjë që loja të vazhdojë. Të besuarit e Nicës janë kërkues në lojën e tyre, shtyn përpara dhe në minutën e 9 do të afrohen golit të avantazhit. Mile zhytet me kokë pas një arkimi nga e majta, gjuajtje e bukur e sulmuesit, por gjen të përgatitur Llanin, i cili largon rrezikun nga porta e tij. Elbasani jep shenja jete, por Sadiku qëndron larg portës kundërshtare dhe nuk mund të bëjë keq. Me kalimin e minutave loja e të dyja skuadrave do të sposohen në mesin e fushës. Aksionet e rrjedhshme mungojnë, ndërkohë që tentativat nga distanca duhet theksuar gjithmonë të gabuara, do të ishin kryefjala e dy formacioneve. Strategji kjo po ashtu e gabuar që do të linte të paprekur rezultati në 45 minutat e para. Pushimi në dhomat e zhveshjes i bën mirë laçianëve që nisën shpejt me rikthimin në fushë për fraksionin e dytë. Të parët që provojnë janë Vocaj dhe Kastrati, që me tentativat e tyre sjellin panik në zonën e Llanit. Vetëm kaq pasi goli është diçka tjetër. Avantazhi i Laçit do të vinte në minutën e 72. Mile fiton një duet brenda zonës me Llanin dhe me portierin të rrëzuar sulmuesi nuk ka të vështirë ta ndal topin në rrjet. Protestojnë Elbasanasit për një ndërhyrje të gabuar ndaj Llanit. Nuk mendon Kshualla që drejton gishtin nga pika e mesit të fushës. 1-0 për Laçin, ndërkohë që formacioni Ali Mehmetit reagon vakët. Dhe rasti më i rrezikshëm është kjo gjuajtje me kokë brenda zonës që neutralizohet nga Vashaku. Ndërhyrje saktë e portierit që do ta shivonte përfundimisht suksesin e skuadrës së tij, e cila pas javës së katërt të Superligës është ngjitur në kohën e 7 pikëve. Ecuri pozitive skuadrës së Nicës me 2 fitore, një humbje dhe një barazim. Ndalet Elbasani Ali Mehmetit që fitoren e vetme në këtë kampionat e ka regjistruar pikërisht në transfer.
Java e 4 e Superligës e gjen flamurtarin në krye të renditjes. Skuadra e Maganit përsërit atë që ka bërë thuese gjatë gjithë këtyre ditëve të kampionatit elitar të futbollit në vend. Këtë herë ka mundur në shtëpi 1-0 Bydis. Në Vlorë vendos një gol i Ahmataj dhe kaq mjafton që flamurtari të katapultohet në vendin e parë të klasifikimit me 10 pikë. Bylis është nga ato skuadra që hap jo pak probleme kur luan në transfert. Skuadra e Ilir Spahiut është kompakte në mbrojtje dhe bëhet e frikshme në daljet e saj me kundërsulm. Pikërisht të vuan dhe formacioni i Maganit që megjithëse kontrollon lojën e ka të vështirë të gjej hapësira. Për këtë arsye blonjatët kthehen te loja nga krahët, ku arkimet e Ahmataj dhe Roshit brenda zonës nuk finalizohen si duhet në fillim nga Progni dhe më pas nga Veliu. Në zhbilancimet e pakta të bashkëshortëve, Xhafa hyn brenda zonës, por gjuajtja e tij e prirët është e lehtë dhe nuk shqetëson shumë portierin e KBO. Bylis mbrohet mirë, por për të rrezikuar portën e Moçkës duhet diçka më shumë dhe kjo i mungon të besuarve të Spahiut në këtë takim. Flamurtari nuk e zhdon nga ofensiva e tij dhe shtyn përpara me të gjitha forcat. Vetëm kaq pasi finalizimi le për të dëshiruar dhe porta e KBO-s do të mbetej e paprekur në pjesën e parë të takimit. Nuk bën më shumë Bylis në fundin e këtij fraksioni ku kërkon të surprizoj vendasit me goditje të ndaluara. Tentativat e kapitenit Dimo shqetësojnë, por asnjëherë nuk kanë shënjestrën e durë që mund t'i bëj keq vendasve. Pamja e sfidës nuk ndryshon me rikthimin në fush për fraksionin e dytë, pasi ndeshja do të zhbllokohej vetëm në minutën e 71 për t'i dhënë një dorë skuadrës së tij ose më mirë golin e fitores mendon Ahmataj. Gjuajtja e dhunshme e mbrojtësit të kraut e cila do të ndalej vetëm në rrjet. Në minutat e mbetura të takimit ka shumë pak histori dhe shumë fest për tifozërinë blonjate, skuadra e së cilës e sheh veten si udhëse të Superligës. Dinamo fiton me vuajtje përballë Shkumbinit, por merr 3 pikë të çmuara që e ngjisin atë mjaft në renditje. Thuajse si zakonisht Bluti falen këmbëve të Bakajt, njeriu i gol që e nxjerr nga fundi i dhëut momentin e art, sa për shijuar një fitore minimale që ndonjëherë merr vlera të mëdha. Kjo ka ndodhur në stadiumin kombëtar Qeval Stafa, aty ku rezistenca e Shkumbinit nuk mjaftoi për të prekur një mrekulli në shifra, qoftë edhe barazim. Një pjesë e parë që foli më shumë për vendosit, të cilët krijuan raste për ta nisur më shpejt me gol, por fal kotorit apo nxitimit të Bakajt e Muzakës, goli është kyçur. Edhe miqt nuk kanë qenë duar kryq. Madi Mantën Orës në minutën e 14 kanë rrezikuar seriozisht. Raporti i rasteve ka folur më shumë për Dinamovitët, që gjithsesi në pjesën e parë nuk gjej dot rrjetin e portës peqinase. 0-0 mbyllët kjo pjesë. Në të dytën ka gol, ka kundërshtime dhe më shumë ka kartona, por të gjithë të verdh. Në minutën e 59 Elis Bakaj zbulon fitoren duke shënuar pas një goditje nga larg golin e vetëm të ndeshjes. E rishohim edhe një herë këtë moment që bëri diferencën në një loje thuajse të barabartë. 1-0 dhe festa ka emrin e Dinamos, e cila mbështetet nga qindra tifozë në shkallët e stadiumit kombëtar Qeval Stafa. Miqt ndryshojnë kursin e lojës, pasi nuk kanë çfarë humbasin dhe hidhen të gjithë në sulm. Pas një rasti tjetër të Muzakës, fjala është për ta, kur Mustafaj brenda zonës pengohet nga pisha dhe kërkon vendimin e gjyqtarit Hoxha që ka vazhduar lojën. E shohim edhe një herë tjetër këtë rast që zgjoj irritimin dhe kundërshtinë e stafit peqinas, pasi ata pretendonin për 11 metrash të pastër. Të duket se këtu loja merr tjetër nerv, por gjyqtarët nis të ikë nga duar takimi. Tashmë loja bëhet acaruese dhe pritet vetëm vëshëllime e tij për të ftohur gjakrat, pasi edhe zëvendësimet e fush janë bërë për të mbrojtur rezultatin. Dinamo fiton ngusht, por merr 3 pikë të harta, duke kapur majat e tabelës, ndërsa Shkumbini tregoi se nuk meritoi jo vetëm humbjen, por dhe 4 pikët që ka në 4 javë të kampionatit. Ka ndodhur siç ndodh thuajse zakonisht, kur luajnë Besa dhe Teuta. Barazim 0-0 në derbin e fqinjve, në javën e 4-të në Superligë, duke ndarë dy skuadrat nga një pikë, sa të pavlerë në shifra, aq edhe në gola, apo në renditje, por që ka tronditur seriozisht Stolin Kavajës. Traneri Shpëtim Duro ka dhënë dorëheqjen, duke bërë divorcin e papritur me presidentin Bishdile dhe futbollin Kavajës, që e drejtonte me sukses prej shumë kohësh, madje fitoi edhe trofe të rëndësishëm. Por le të kthehemi te ky takim. Një stadium pa spektatorë dhe një ndeshje pa shijen e golit, sinkron me njëra tjetrën. Bukuria e vetme ishte transmetime në ekranin e televizionit shqiptar, ku naturisht shoqëroi edhe me detajet e aksioneve dhe rasteve të këtij takimi. Në pjesën e parë dhe të dytë, skuadra Kavajsi është afruar më shumë rrugës së golit, por Izvani në një ditë plot shkëlqim ka mbyllur portën Dursake, që barazimin e quante më shumë se një pikë. Cikalleshi dhe Mihani Agjubulic ishin tre gjatare që kërkonin gjatë, por nuk ju shkrepi asnjëherë. Edhe pjesa e dytë thuajse ka patur të njëjtin fat. Sulmi Verdezi është parë më shumë drejt portës së Teutës, madje është afruar disa herë golit, por pa sukses në finish. Dursakët kanë ditur të mbrohen dhe arma e tyre ka funksionuar mjaft mirë me anë të kundërsulmit, duke zënë në befasi dy herë portën e Besës.
dy momentet më të arta kanë qenë në fund, kur Xhemali, një futbollist i ri dhe pa përvojë, ka shpërdoruar thirrjen gol, duke befasuar të gjithë paraportës. Është minuta e 90. Përfundimisht, një 0-0 e fat, ashtu si gjendja e tyre në renditje, që mbetën shumë larg emrave të këtyre kolozëve të futbollit shqiptar, Besa dhe Teuta, por që solli tërmetin e Rrabës, duke detyruar trajnerin e Minjohës, Shpëtim Duro, të jepte dorëheqjen nga drejtimi i skuadrës verdhezisht.